Cristiano Ronaldo, çuditi botën 10 herë. Ashtu si kur takoj fansën e ti më të madhe dhe krijoj momentin më viral në histori, ose rëzimi vdekje prurës i aeroplanit të Ronaldos, që pothuaj se vrau qindra njerës. Por së pari, Ronaldo të rënditi botën kur zbuluam se këmbët e ti janë më të forta se një raketë. Jo, seriosisht, tani e pam Ronaldo në duke më poshtu një Bugatti në një garë. Dhe përshkak se a ishte gati të shkonte në laborator, shkenstarët donin t'i bënin trupit e ti teste vetëm për të zbuluar se sa i çmendur është në të vërtet. Edhe pse ata e kishin detyruar atë të bëjë stërvitje kërcimi, me hedhje më të forta se të një gatopardi, aftësitë e ti të shkelmimi si pas shkenstarve ishin më magjepset sepse shpejtësia e topit që godite nga këmba e ti është diçka që ata kur nuk e kishin parë as nga një njeri. Dhe kur goditja e ti u mat, jo vetëm që mund të thyen dhe xhamin, por goditjet e topit ishin 31 metër për sekond, që është 4 herë më e shpejtë se shpejtësia që pati raketa Apollo 11 gjatë lëshimit. Ronaldo është si një makineri, por kjo nuk është aq tronditse sa kur Ronaldo takoi fansin e tij më të madh dhe ndihmoi atë të krijoni momentin më viral në vitin 2013. Pra, kur Speedu shfaq në të njëjtën qytet si ai, Ronaldo bëri ëndrat e tij realitet. Pikërisht ai aty nuk ishte gënjeshtra më e mirë Speed. Ata janë takuar së bashku dhe kanë marrë mbi 14 milion pëlqime, duke bërë video më virale në Instagram që çdo influencer mund postonte. E gjitha kjo për shkak të Ronaldos. Por 14 milion? Kjo nuk është asgjë në krahasim me 200 milion. Dhe këtë herë nuk po flas për pëlqimet, sepse së fundmi Ronaldo tronditi botën me njoftim që e bëri atë atletin më të pasur në tokë. Ishte Arabia Saudite ku Ronaldo vendosi të udhëtonte për të luajtur futboll në Al Nassr. Ardhja e tij ishte mjaft shokuese, sepse absolutisht asnjë lojtar i mirë nuk shkon kurrë të luajë sport atje. Por ai e bëri këtë vetëm sepse i ofruan një kontratë aq të shtrenjtë, saqë asnjë sportist nuk e mendoi ndonjëherë se do të ishte e mundur. Po flas për 6 dollar në sekond, 380 në minutë, 22000 dollar në orë, 248000 dollar në ditë, 16 milion dollar në muaj. Dhe kjo mund ta çojë ndonjëherë mbi 200 milion dollar në vit. Fitimi ka shumë parave vendosi atë mbi Mesin, LeBron, atë tipin e topit që luante në Chicago. Fjalë për fjalë në çdo lloj sporti. Dhe dua të them që Ronaldo ishte atleti më i paguar i vitit 2023. Por tani mund të shihni se si Ronaldo mund të përballonte trondiste rrugët kur ipin një nga makinat më të ralla që ekzistojnë. Është goxha situata ekstreme sepse bëhet fjalë për Bugatti Santo Diego të Ronaldos, një e tillë që ka vetëm 10 nga kjo lloj makine të prodhuara ndonjëherë në të gjithë botën, ecën më shpejt se aeroplanët dhe kushton 11 milion dollar. Ronaldo luan me to më mirë se kushdo tjetër. Dhe kështu ai tronditi botën me disa nga golat më të çmendur në historinë e futbollit. Ashtu si kur Ronaldo tronditi botën me një polemik që përfshiu policinë. Dy nga tifozët e tij u paraqitën në një ndeshje të Evertonit për t'i parë ata të përballen me Ronaldon dhe Manchester United. Por sa për Ronaldo umbi, ai u zemërua, u largua nga fusha dhe vetëm për shkak se tifozët po e filmonin dhe po e bërtisnin, ai shtyri. Dora e tij nuk e preku faqet askujt, por telefoni i fëmijës u thye plotësisht dhe dora e tij ishte e mavjosur. Kështu policia nisi të hetonte gjithçka. Tani, normal që tifozët nuk donin që Ronaldo të hynte në ndonjë telash ligjor, sepse në fund të fundit ata ishin tifozët e tij. Ronaldo u dënua në futboll me pezullim dhe u gjobit me 50.000 dollar. Tani Ronaldo donte të rregullonte gjërat gjithsesi me këtë tifoz, kështu që bleu fëmijës një telefon të ri. I kërkoi falje publike dhe madje ftoi në një lojë falas. Kjo blerje mund të mos zgjidhte gjithçka, por të paktën e bëri fansin e tij ta falte. Po sikur t'i thoja se ka diçka nga Ronaldo që pothuajse vrau qindra njerëz. Besoj e di se Ronaldo zotëron një avion privat, Gulfstream G200. Dhe zakonisht, sa herë që ai poston me të, ose e piloton vetë. Derisa një ditë u ngrit dhe mori flak në ajër, avioni sa vinte e po nxehej dhe ishte pamundur që ai të zbriste pa probleme, sepse ishin prishur pajisjet e aterimit. Teksa i u afrua aeroportit, pilotët nuk kishin zgjidhje tjetër veç se të rrëzoheshin. Ekipet e emergjencës u afruan drejt avionit, njerëzit u dërguan me urgjencë në spital, edhe pse avioni u dëmtua, të gjithë mbijetuan për plasjes. Për fat të mirë, Ronaldo është gjallë. Dhe përveç saj, Matt thot gjithsesi se ishte thjesht një avion privat, dhe ai në fakt ka aeroportin e tij. Por këtu është momenti i mbikletshëm i Ronaldos, që e kthjelloi atë nga gjithë bota.
Në vendimin e Ronaldos në Madeira, diçka e veçantë duhet të ndodhte për të. Ishte koha për zbulimin madhështor të aeroportit të tij, që do të merrte emrin e tij. Ai gjithashtu do të merrte statujën e tij. Tani padyshim që Ronaldo ishte entuziazmuar. Dua të them se do të isha i lumtur me një aeroport të tillë, por kur momenti i madh ishte gati të shpalosej, atëherë gjërat u bën të sikletshme. Ky supozohet ishte Ronaldo? Ronaldo apo Kristaps Porzingis, ndoshta? Ndoshta edhe Ronaldo po qeshte me të kur e pa. Ajo statuja ishte perl, dhe nuk po luaj as kur them se statuja shpërtheu internetin, sepse fansat u zhndruan në më shumë meme se sa mund të numuroj. Statuja madje u shfaq nga një tjetër yll futbolli në televizion live. Pra, kjo është... Çfarë do të kishit bërë nëse do të ishit Cristiano në atë moment? Unë do të thosha, dëgjoj, jam i nderuar për të statuj, por nëse nuk bën punën tënde, do të pushosh nga puna. Por edhe pse situata e statujës ishte e gjitha argëtuese, gjatë një loje, Ronaldo do të ndihti botën kur u tërbua e shumë, sa ajo që bëri në fakt i shpëtoi jetën dikujt. E di që tingëllon e çuditshme, por gjithçka filloi me atë që ai u zemërua pikërisht këtu. Portugalia vazhdon protestat e saj të udhëhequra nga Cristiano Ronaldo. Zemërimi duke hedhur shiritin e tij, duhet të them se thjesht dukej si njëri tjetër, nga momentet e tipit të diva të Ronaldos, por ishte shumë i thellë se kaq. Ky aksesor u shpëtua nga një fans, i cili e dinte se grupi mund të bënte diçka të mirë për dikë. Ai njihte një fëmijë 6 muajsh nga vendi i tij që vuante nga një sëmundje rrallë. Shpresa e vet me përmbietesë të së cilës ishte një procedurë e shtrenjtë që familja nuk mund ta përballonte. Kështu që fansi, së bashku me grupin, e nxorën në akant kushit për 75.000 dollar. Dhe jo vetëm që ai dhuroi familjes çdo qindark, por mjaftoi për procedurën. Pra, e gjitha për shkak se Ronaldo hodhi shiritin e tij poshtë. Kjo fjalë për fjalë shpëtoi jetën djalit të vogël. Tani kjo është e mrekullueshme. Por mënyra më e çmendur që Ronaldo tronditi botën ishte kur ai po qante në televizion live dhe pranoi se vetëm arsye që ai është gjallë sot ishte për shkak të një punojësi të McDonald's. Kur ishte fëmijë, Ronaldo ishte gjithmonë i uritur sepse u rit jashtëzakonisht me kushte të vështira. Kishte raste që ai duhet të bënte gjithçka për të mbijetuar, si të fshinte rrugët për para dhe madje të udhëtonte larg familjes së tij, për të jetuar në qytete vetëm për të ndjekur futbollin. Megjithatë, duke qenë në vetëm një fëmijë, shumicën e ditëve ai nuk e dinte nëse do të mund të ante ose nga do të vinte vakti radhës derisa takoi një punonjës të McDonald's, i cili filloi ta bekonte për vite me radhë. E dini, kur isha fëmijë 11-12 vjeç, nuk kishim para. Perioda shumë të vështira pa familjen. Dhe natën vonë, si ora 10:30-11, ishim pak të uritur. Pra, ne kishim një McDonald's pranë stadiumit ku jetonim. Dhe shkonim gjithmonë në derën e pasme dhe trokisnim derën. Ej, kam hedhur ndonjë burger. Dhe Edna dhe dy vajzat tjera, nuk i kam gjetur më vajzat, kam folur me disa njerëz Portugali për të gjetur se ku janë vajzat, sepse nuk i gjeta. Ata mbyllën McDonald's, po shpresoj nëse kjo intervistë do të ndihmonte për të gjetur ato vajza. Do t'i jem shumë i lumtur sepse dua t'i ftoj të vinë në Torino, Lisbon, të vinë në shtëpinë time atje për darkë me mua. Dua t'i gjej këto vajza për t'ju kthyer diçka, sepse ajo periudhë ishte një periudhë që e vlerësoja shumë. Është diçka që nuk e kam harruar kur, atë moment. Një gjë e vogël, por do thot kaq shumë për ju. Prisni një minutë. Nga që ai dhe unë kështu, mund të zhndrohem në një sportist tyll, si Ronaldo. Dhe me mbi 1 miliard dollar. O zot, tani e kuptoj pse atletët e tjerë profesionistë nuk mund të jetojnë pa McDonald's. Dëgjohemi në videon tjetër.